Në ditën e sotme kam patur disa takime të rëndësishme sa i përket shpjegimit dhe qartësimit të qartë të pozicionit të Partisë Demokratike në lidhje me çështjen e ligjit të magjistraturës. Ligji i magjistraturës është aprovuar vetëm me votat e majorancës. Është aprovuar në mënyrë të tillë që pasi ta kapte shkollën e magjistraturës Edi Rama, asnjë parti tjetër të mos kishte mundësi t'ia hiqte nga duart, dhe kjo është arsyeja pse ligji është me 3/5. Pasi vuri bordin me të emëruarit e vet dhe ata emëruan emrat që dërgoi Edi Rama, tani ajo është, si më thënë, një shkollë partie. E them të për ata që e mbajnë mend se çfarë ka qenë shkolla partisë, ku kishin vetëm një parti në pushtet. Por më të rinjt, kjo do të thotë që ky është në fakt një institucion totalisht i kapur nga Edi Rama. Edhe po të shikojmë njerëzit që janë aty, janë të gjithë njerëz të lidhur drejt për drejt me një dhe dy breza, me Partinë Socialiste dhe pararencën e saj Partinë e Punës së Shqipërisë. Arsyeja kapjes së shkollës magjistraturës është që ta shndroi këtë në një farë kursi partiak ku seleksionohen kandidaturat sipas preferencave të Edi Ramës, dhe këta të jenë pas 3 vitesh gjyqtarë të prokurorëve të ardhshëm. Pra synon një kapje afatgjatë sistemit. Ju e dini që në vitet 92-93 dhe më vonë u organizuan kurse 6 mujore në Durrës, në zonën që quhet si zona e plepave, me qëllim që të trajnoheshin gjyqtarë dhe prokurorë për të shërbyer në sistemin i cili po kalonte nga komunist, monist, diktatorial, demokratik. Dhe për vite me radhë këtyre një pjesë e politikës ju referoi si gjyqtarët e prokurorëve të plepave. Tani Edi Rama po bën të njëjtën gjë, por në kushte shumë të ndryshme. Në kushte mungese totale transparence dhe në kushte kontrolli total politik për nxjerrur, siç e quajti deputeti Dashej në mbledhjen e grupit, gjyqtarët e prokurorët e shelgjeve. Unë zgjedhim në një pemë tjetër, por duke i urojtur autorsin Dashejt, kjo nuk është gjë tjetër veç e propozimi që të kemi shelgjet e Partisë Socialiste. Pra, ky është qëllimi, prandaj insistojmë kaq shumë. Por natyrisht, edhe nëse ne për një moment do të mbyllim sy, do të thonim dakord, po jo japim votat për ligjin e magjistraturës, problemi që shtrohet para vendit, para shqiptarëve natyrisht edhe para partnerëve tanë ndërkombëtarisht. A e zgjidh kjo faktin që ne nuk kemi gjykatë kushtetuese sot? A e zgjidh kjo faktin që ne kemi një prokuror të përgjithshëm të emëruar me votat vetëm të majorancës, kur kushtetuta kërkon me 3/5? A e zgjidh faktin që një vit e 4 muaj pas skadimit të afatit kushtetues, që ishte prilli 2017, nuk kemi as KLG, as KLP, dhe propozimi që kanë sjellë ata është t'i japin pushtetin e KLG-s dhe KLP-s, t'ia kthejnë KLD-s së dikushme dhe prokurorit të përgjithshëm. A e zgjidh faktin që 5 anëtarë të KLG-s dhe 5 anëtarë të KLP-s përfaqësojnë vetëm një ngjyrë politike të Partisë Socialiste, sepse shorti që i ka zgjedhur ka rënë mbi një grup kandidatësh të cilët vinë aty pasi janë përzgjedhur nga veglat e Partisë Socialiste, filtra antikushtetues, si që ka gjykuar dhe gjykata kushtetuese ku funksionon të akoma. A e zgjidh kjo faktin që nuk kemi akoma një struktur të posaçme antikorupcion, SPAK, as një byro kombëtare të hetimeve? Sigurisht jo. A e zgjidh kjo faktin që reforma në drejtësi, pra, është shndruar në një kënet, ka ngecur në lumë? Dhe cili është përgjegjës për ngecin në lumë të reformës në drejtësi? Opozita, e cila për 2 vjet me radh kontriboi dhe dha qindra mira orë ekspertizë, energji, njerëz për të arritur konsensusin e 21-22 korrikut 2016, të cilës ju garantua që 6 ligjet e posaçme do të kaloshin me votat e saj. Dhe pastaj kur ne bëm propozimet dhe amendamentet, ne e hodhëm poshtë? Apo këta që i hodhëm poshtë? Kush është përgjegjës?
As kush nuk flet se kush është përgjegjësi që jemi të gjendur. Përgjegjësia është natyrisht Edi Rama. Motivet janë të qarta. Me një reformë drejtësi funksionale, sot sa i mirë Tahiri duhet të ishte në burg. Nuk do kishte gjyqtarë dhe prokuror, kishte guximin ta mbante larg burgut. Por sot gjyqtarët dhe prokurorët i kontrollon Edi Rama. Përmes kamikazes në prokurorit përgjithshme dhe përmes kam zhikut që përdor me komisionet e vetimit, të cilat bëjnë punë politike selektive. Për të njëjtin shkelje një gjyqtar dhe prokuror e largojnë, për të njëjtën shkelje largojnë një gjyqtar dhe prokuror dhe bëjnë shumë mirë, dhe për të njëjtën shkelje tjetrin e mbajnë. Pse? Se është në listën e bardhë të Edi Ramës, jo në listën e zezë të Edi Ramës. Pra, po të kishim një reformë funksionale, Sajmir Tahiri duhet të ishte në burg. Elvis Roshi duhet të ishte në burg. Hetimet duhet të ishin hapur prekohësh. Për Damian Gjiknurin, për Vangjush Dakon, për Qazim Sejdinin, për Arben Ametajn, për Ilir Beqen, e për shumë e shumë figura tjera të mazhorancës, të lidhur me krimin, apo të përfshirë në afera të të mërshme korruptive që i kanë kushtuar gjepit shqiptarëve qindra milion euro nga taksat e tyre. Ja pra ku jemi dhe tek motivi. Edi Ramës nuk i intereson një reformë drejtësi si pas kushtetutës. Nuk i interesojnë prokurorë dhe gjyqtarë të pavaru që të ndëshkojnë dhe mos të mbrojnë politikanët e lidhur me krimin dhe korrupsionin qeveritar. Kjo është pengesa kryesore për reformën drejtësi. Të tjerat janë palavra. Vjen mirë që ata që gjejnë kohën kanë dëshirën dhe vëmendjen për dëgjuar edhe opozitën, kanë rastin të njihen me faktet e pak kundërshtueshme se si kemi ardhur deri këtu. Sot kam patur rastin që disa prej këtyre miqve të njohë edhe me rrugët që ne propozojmë si opozitë për dalje në këtë gjendje, dhe duke qenë që i kam njohur me disa prej propozimeve tona, cilat natyrisht do t'i nështroj një diskutimi me gjithë aleatët, me gjithë frontin e bashkuar opozitar, mendoj se është e drejtë që edhe qytetarët shqiptar ta dinë sot pozicionin tim dhe të Partisë Demokratike, parimet, bazat mbi cilat ne mendojmë se mund dilet nga ky kolaps total kushtetues dhe i reformës në drejtësi. E para dhe hapi kryesor është ti qëndrojmë besnik konsensusit të 21-22 korrikut 2016. Që do të thotë zhbërje të gjithë rregullave ligjore që janë miratuar në mënyrë të njëanshme nga ana mazhorancës, në kundërshtim me frymën e konsensusit të arritur për ndryshimet kushtetuese, në kundërshtim me vetë parashikimin dhe kushtetutës. Ne kemi bërë disa nga këto propozime. I kemi shkruetur, kemi bërë drafte, i kemi paraqitur në Këshillin e Legjislacionit, por natyrisht vlerësimi duhet të jetë shumë i plotë dhe më i thellë, duke pasur parasysh që ato propozime janë bërë para se të kolapsonte të tërësisht gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, dhe para se të apo në ditët kur prokurori i përgjithshëm u kap nga Edi Rama. Dhe kjo më sjell tek çështja e dytë, zgjidhja e situatës së paligjshmërisë në organin e prokurorisë. Paligjshmëria ka kapluar, ka kapur gjithë piramidën e prokurorëve, duke dhënë fund kapjes politike prokurorit përgjithshëm, e cila pastaj ka çuar në emërime politike, në emërime antiligjore, antikushtetuese, antiligjore të prokurorëve të ndryshëm, siç është emërimi në prokurorinë e krimeve të rënda dhe në prokurorit tjera të vendit, me një autoritet që prokurori përgjithshëm i përkohshëm nuk e ka as me ligjin antikushtetues mbi bazë të cilit është emëruar. Së treti, zgjidhja e situatës paligjshmërisë në procedurën e përzgjedhjes anëtarëve të jashtëm të kolegjisë të KLP-s, ku janë eliminuar nga gara të gjithë kandidatët. Duke eliminuar nga gara të gjithë kandidatët që nuk plotësonin kriteret kushtetuese dhe ligjore apo që ishin përjashtuar nga UNM-ja, dhe duke përsëritur sipas ligjit procedurën e zgjedhjes. Një proces administrativ që është bërë në kundërshtim me ligjin, sipas ligjit është absolutisht i pavlefshëm. Dhe këtu ka standarde që mazhoranca i ka ndjekur shumë mirë në disa raste të pashme. Të njëjtin standard duhet ndjekë këtu. KLG-ja dhe KLP-ja, anëtarët, jo gjyqtarët dhe prokurorët, duhet të zgjidhen sipas kushtetutës dhe jo sipas qefit dhe ligjeve të njëanshme të mazhorancës.
dhe procedurave të shkelura edhe të këtyre ligjeve të njëmshme. 4. Zgjidhja urgjente e ngërçit krijuar në gjykatën kushtetuese, duke evidentuar mekanizmat e duhur kushtetues dhe ligjor që kjo gjykatë të jetë plotësisht funksionale, sa kohë që vendi nuk ka gjykatë kushtetuese, vendi është në një gjendje de facto dhe de jure të grushtit të shtetit. Sepse asgjë se ndalon e Tiranë, siç kaloi ligjin për teatrin, kaloi një ligj që gjithë ata që kanë që po marr një shembull, demonstrojnë ngjyrat portokallit, shkojnë në burg. Do të paktën këtu para meje kemi tre veta që do shkojnë në burg. Ju për pantallona portokalli, ju për bluzë portokalli dhe ju për mbulesë portokallit të telefonit. Po marr një shembull grotesk, as pak për qeshur. Çfarë e pengon Edi Ramën ta bëj këtë? Ka mundësi të më thotë dikush nga ju çfarë e pengon Edi Ramën ta bëj këtë? Ju ftoj, keni dhe mikrofonin. Mendoni se ka një instrument që e pengon sot Edi Ramën ta bëj këtë? Nuk e kam pyetje retorike, nëse keni një përgjigje më jepni. Jeni 8 gazetarë para mua. Çfarë e pengon Edi Ramën të fusë në burg këdo që mban ngjyrën portokalli? Po marr një shembull. Çfarë kemi? Nuk më jepni përgjigje. Apo s'doni të më jepni përgjigje? Si? Jo, bën ligjin. Kalon një ligj me votat e mazhorancës se kush mban ngjyrë portokalli shkon në burg. Çfarë e pengon? Deri ndje e pengon të gjykata kushtetuese. Deri ndje e pengon të prokuroria. Pse? Gjykata kushtetuese me një herë, brënda 24 orëve, do të apezullon të një ligjë tjilë, dhe jam i bindu brënda një kotë shkurtë do të nëzirte të palishëm. Përveç kësaj, për shkelje, lirive themelore të njëriut, si që është dhe liria për të veshur ngjyrën portokalli, do hape një procedim penal. E kuptoni pse themi që kjo është kufiri midis demokracisë dhe diktaturës? Se nëse ai me të vërtet mund dhe do të kaloj një ligj që nuk do të ketë bëjë me ngjyrat, mund të ketë bëjë dhe me ngjyrat, se me ngjyra merret kryesisht, por do të ketë bëjë me pronën, do të ketë bëjë me lirit, do të ketë bëjë me fëmijët e shqiptarëve, me shtëpitë e tyre, me dyqanet e tyre, me rrogat e pensionet e tyre, me kursimet e tyre. E kuptoni se çfarë ka rënë? Ka rënë themeli i shtetit. Si një kontratë midis qytetarëve për të zgjidhur mosmarrveshjet në mënyrë paqësore, ku me të vërtet, mazhoranca ka përgjegjësinë të hartoj ligje, por ka edhe një gjykatë kushtetuese që vendos nëse këto ligje janë në përputhje me kushtetutën apo kundërshtim me kushtetutën. Dhe kushtetuta është e vetmja që garanton liritë dhe drejtat tona. Ligji garanton të drejtat dhe liritë tona, kushtetuta si ligji suprem i garanton ato. Nuk ka asnjë person, asnjë entitet që t'i garantojë të përveç kushtetutës, dhe natyrisht interpretimi i kushtetutës është monopol i gjykatës kushtetuese. E përsërisë një herë, sikur larg qoftë për një rrethan natyrore, të 9 anëtarë të gjykatës kushtetuese do të humbisnin jetën, do të pamundsoheshin fizikisht për një rrethan madhore, detyra e parë e çdo vendi normal është të rizgjedh anëtarët e gjykatës kushtetuese. Ndërsa këtu është çuar vendi me qëllim drejt kësaj pike ku s'ka gjykatë kushtetuese, dhe Edi Rama bën sikur nuk e sheh. Pse? Sepse kështu i konvenon. Që të shembi teatrit. Dhe ka plane tjera pas teatrit. Prandaj, zgjidhja urgjente e këtij ngërçit krijuar e kësaj krize është pika e katërt e propozimit apo e qëndrimeve që ne shpalosim në mënyrë që të adresohet kjo gjendje krize në sistemin e drejtësisë dhe krize kushtetuese në tërsi. 5. Zgjidhja urgjente e ngërçit krijuar nga te zgjatja e periudhës tranzitore dhe gjetja e mekanizmit duhur ligjor që të ngrihen sa më shpejt KLG-ja dhe KLP-ja sipas kushtetutës, në mënyrë që të fillojë menjëherë procesi i përzgjedhjes dhe funksionimit të SPAK-ut, PKH-s, gjykatës antikorrupsion dhe prokurorit përgjithshëm. 4 elemente. Kjo është reforma. Reforma ka dy pjesë. Vettingun, pra të nxjerrim jashtë sistemit gjyqtar dhe prokurorët e korruptuar, dhe e dyta, të kemi disa institucione të cilat kanë kapacitetet dhe fuqinë ligjore të ndjekin penalisht, të gjykojnë, të çojnë prapa hekurave, krimin organizuar, krerat e krimit organizuar, politikanët e korruptuar, politikanët e lidhur me krimin. Këto janë bllokuara. Për arsyet që përmenda më herët,
Dhe zgjidhja e këtij ngërçi është një tjetër emergjencë absolute e vendit. Një qëndrim i prerë pa negocueshëm hyrje. 6. Ecuria normale sipas kushtetutës dhe sipas ligjeve të procesit vetimit. Ndërprerja e menjëhershme e ndërhyrjes politike në proces nga ana e majorancës. Atë që u thash në fillim, që ka sjell deri tani një proces defektos të deformuar, ku disa trajtohen si të Edi Ramës, pra të babait, disa trajtohen si të Njerkut. Ku për të gjetën shkelje, dikush mbahet në detyrë, e dikush largohet nga detyra. Kemi sot një shembull epik, që është shembulli i një prokurori diktaturës komuniste, që ka bërë procese politike, gjithë jetën e tij në veçantë në Shkodër në vitet e fundit të regjimit komunist, dhe që është një shërbëtor i verbër i Edi Ramës, po për këtë do të dëgjoni zotin Strazimiri më njëherë pasi unë të përfundoj këtë konferencë për shtyp. Nuk është i vetmi rast. Këto janë 6 pikat kryesore, natyrisht në pika 7 është një komision koordinimi, siç e parashikonte kushtetuta, duhet të ishte ngritur para më shumë se një viti, që të jetë i balancuar dhe i paanshëm për të mbikëqyrur konstituimin e organeve të reja të sistemit drejtësisë. Kjo është pra rruga në për cilën duhet kaloj procesi i nxjerrjes së reformës drejtësisë nga lumi ku ka ngecur. Lumi i kënetës Edi Ramës, Fatmir Xhafës, Samir Tahirit, Qazim Sedinit, Vangjush Dakos, bandave dhe kriminelëve. Kjo është rruga, por që kjo rrugë tjetë e besueshme dhe e zbatueshme, duhet pa tjetër përmbushen disa kushte themelore. E para punës, ata që e kanë sjellë vendin këtë pikë duhet në bajnë përgjegjësi. Ata kanë emër dhe mbi emër. Nën përgjegjësinë e tyre politike dhe me veprimet e tyre konkrete dhe mos veprimet e tyre kemi ardhur këtu. Pa ndodhur kjo nuk ka asnjë, nuk mund të ketë asnjë bazë, asnjë besim për të ecur përpara. Qofse i njëjti autor, urdhëroni këtë mulin. Urdhëroni. I njëti autor, apo të njëtët autor, të cilët me qëllim sabotuan reformën drejtësi për të asjetën të piku jemi sot, ulen, si ku s'ka ndodhur asgjë, kjo është e papranueshme. Procesi duhet ketë, jo thjesht konstruktivitet, si që kërkojnë me drejtë disa nga miqtë tanë, po duhet ketë besim, sot s'ka besim. Ata, që me qëllim e kapën sistemi, duhet mbajnë përgjegjësi, dhe ky është hapi parë që të krijojë besim. Hapi i dytë është natyrisht që të jepen garanci nga faktori politik që kemi përballë, nga Partia Socialiste, se çfarëdo procesi për të trajtuar këto 6 apo 7 çështje kryesore nuk do të kthehet të sabotohet përsëri. Këndvështrimin tim dhe jo vetëm, kjo nuk mund të ndodhë me të njëjtët persona. Aq më shumë tani është zbuluar pse e bën. Fatmir Xhafa ishte në konflikt interesi. E bëri këtë pikërisht për të njëjtën arsye që refuzoi propozimin tonë që vetingun policit niste nga ministri. Pse e refuzoi? Që vetingu atë që kërkon për policin mos ta kërkoj për ministrin. Se po ta kërkoj për ministrin, i pari që duhet i kish Fatmir Xhafa apo jo. E njëjta gjë me vetingun drejtësi. Shumë mirë. Një gjyqtar apo prokuror i cili paska një kushëri të 8 apo një kunat apo dikë tjetër me një problem penal duhet largohet. Po ky me vllajin dënuar për trafik droge, ky do rri ministri i brendshëm. Ky padyshim është një standard moral më i ulti i imagjinueshëm dhe një standard politik i pa pranueshëm. Në mënyrë të prerë dhe kategorike i pa pranueshëm. Këto janë qëndrimet kryesore, ndërkohë me që po shem teatrin e ka kthyer, me që do të shem teatrin e ka kthyer parlamentin teatr, kështu që nuk kam ndërmend të zgjatem më shumë për këtë çështje. Kjo është rruga, këto janë çështjet, kjo është e vërteta sipas nesh. Kush don të argumentojë të kundërtën, është i ftuar ta bëj këtë, por të vërtetës nuk mund t'i iket. As
duke pretenduar që nuk e sheh, as duke fabrikuar gënjeshtra dhe dezinformacione për shqiptarët apo për partnerët. Kjo është e vërteta dhe kjo është, sipas nesh, rruga për dalë nga ky kolaps total i drejtësisë, i cili natyrisht ka sjellë një kolaps total të vendit. E mbyll duke përmendur edhe një herë tre sfidat kryesore me të cilat ndeshemi ne. Kapja e qeverisë nga krimi, lidhja e qeverisë me krimin. Kapja e drejtësisë nga qeveria dhe kriza totale ekonomike që kanë sjellë si pasoj këto dy sfida, por dhe sfida tjera të klientelizmit, të oligarkisë, të PPP-ve, të korrupsionit me shifra galopante e tjera. Por e para dhe kryesoria është lidhja e qeverisë me krimin. Pa prerë lidhjen e qeverisë me krimin, asnjë nga çështjet e tjera nuk mund dhe nuk do të marrë rrugë. Do të vazhdoj shfaqja e cila prapë do na lërë jashtë dyrëve të Europës, do na lërë me më shumë krim, me më shumë drogë, me më shumë emigracion, me më pak vende pune, me më shumë dëshpërim. Pra do na afrojë gjithmonë më shumë me lindjen e do na largojë gjithmonë më shumë nga perëndimi dhe standardet perëndimore. Sot i Basha, për gjithë të situatë që ju parashtruat sa i përket reformës në drejtësi, zgjidhja a mund të vi përmes një dialogu, po i referohem këtu një propozimit për ditën e sotme nga zëvendës kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, Luan Rama, i cili ka thënë që nuk duhet të bëjmë pushim, por duhet të ulemi dhe të diskutojmë për reformën në drejtësi dhe për bërjen e saj funksionale. Ndërkohë, përgjigja e Gramoz Rutit, kryetari të kuvendit, ka qenë se po presin Partinë Demokratike. Kemi një përgjigje lidhur me këto dy pika? Jo, më duket se kjo është pak si sken ato të vjetet e sigurimit. Disa prej tyre ecin akoma, kjo nuk ecën. Opozita ka një qëndrim unik për këtë çështje. Dhe qëndrimi është që, siç e thash deri në fundit, nuk mund të shërojmë një pacient që janë kputur krahët dhe këmbët, thjesht duke i fashuar plagët. Kërkohet një ndërhyrje e thellë për të rikthyer, për të qëndruar besnik konsensusit 2022 korrikut, dhe për të rikthyer besimin në një proces i cili do të merret dhe do të zgjidh të gjashtë sfidat që unë numërova në fillim të fjalës time. Nuk ka rrugë tjetër. Tjera janë pastaj llafe sa për show, sa për të bërë lajmin e ditës, për të bërë titullin e ditës, nëse pas nesër sa kujton askush. Këto janë themelët e krizës dhe pas zgjidhur këto, sistemi drejtësisë, sistemi kushtetues, shteti do të vazhdojë të zhytet në llumin e kënetës Rama Xhafa. Faksin që zgjidhja nuk mund të vi pa i dhënë fund krim, lidhjes me krimin. Çfarë konkretisht nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton, si që thashe dhe javën e kaluar, që do të kemi minimalisht një kryeminist dhe një ministër të brendshëm që si janë të lidhur me krimin. Mendoj se lufta kundër krimit ka shumë sfida, paraqet shumë sfida dhe vështirësi, shumë komplekse, nuk është diçka që ndodh për një herë, është diçka që ndodh për ditë. Një përparime dhe sprapsje, po ka një garanci totale që mos të ketë luftë kundër krimit, ka një garanci totale që krimi kryqëzoi, është po kryeministri dhe ministri i brendshëm janë të lidhur me krimin. Prandaj, atë që u thash të javën e kaluar, një qeveri ku të paktën kryeministri dhe ministri i brendshëm mos të kenë lidhje me krimin. Zoti Basha, ju shprehët se Zoti Rama dëshiron të kap shkollën e magjistraturës, por edhe Eurokomisioneri Han apo edhe ministri i jashtëm rrodh kanë bërë apel për zëvendësuar ata që largohen nga vettingu. Dhe kjo bëhet sigurisht edhe me ardhin e magjistratëve të rinj. Ndoni që dhe ata janë të kapur? Faleminderit. Jo, unë mendoj se ata janë të pa informuar. Dhe unë kam patur mundësinë të jap disa informacione ministrit, mundësi të cilën për fat keq nuk e pata kur erdhi komisioneri. Tani që ta kuptojnë shqiptarët, se të bëhet fjalë për fatin e shqiptarëve, dhe me siguri do ta kuptojmë edhe ata që se kanë kuptuar. Ajo që na propozohet është të japim majorancës votat që shkolla e partisë me njerëz të zgjedhur tërësisht nga Edi Rama të përzgjedh pa asnjë transparencë se kush do të jenë gjyqtarët e prokurorët pas 3 vjetësh. Pra, ka dy probleme. Njëri problem është moral politik. Na kërkohet që ne të bëjmë pjesë në korrupsionin legislativ, të japim pra dërmën e fundit reformës në drejtësi. Mbyllim sytë dhe themi po,
Kamikazët e Edi Ramës në shkollën e magjistraturës do zgjedhin se cilët do të jenë gjyqtarët e prokurorëve të ardhshëm. Ta vendosin ca Elvis Rosh, ca Arben Dok, për gjyqtarët e prokurorëve. Po dhe pos që jenë me rekorde kriminale, do jenë ushtar politik, sepse çfarë arsye tjetër ke të kapësh shkollën e magjistraturës përveç se kur do të diktosh që gjyqtarët e prokurorëve të ardhshëm të jenë njerëz të lidhur me pushtetin dhe me atë parti politike. Pra, e para dhe fare qartë, kurse si opozita nuk mund bëhet nuk mund të kthehet në një instrument që të legjitimoj, në një marsh që të legjitimoj kapjen e shkollës së magjistraturës dhe kthimin e saj në shkollën e Partisë Socialiste. Panshmëria politike e shkollës së magjistraturës sot është më e vogël se panshmëria politike e fondacionit Qemal Stafa. Më i panshëm është fondacioni Qemal Stafa se shkolla e magjistraturës. Është një instrument i verbër në duart e Edi Ramës. Tani, edhe një herë, përkthejmë tek ajo që u thashë në fillim. Ta zëm për një moment që ne e ignoruam të fakt. Dhe duke dëgjuar thirrjet për qenë konstruktiv, u zhveshëm nga çdo interes politik, që është në fakt interes publik, dhe themi, ok, megjithëse ti e ke kapur shkollën e magjistraturës, ne po t'i japim votat. E keni të qartë që asnjë prej këtyre studentëve nuk do të jetë në gjendje të marrë përsipër detyrat për të paktën 3 deri në 4 vjet, sepse aq është procesi, pa nuk bëhet fjalë për diçka që po dhan votat sot ne e zgjidhim këtë problem. Prandaj është e rëndësishme të kuptohet se e gjitha kjo është një tek dhe një përpjekje për të larguar vëmendjen nga kriza e thellë e sistemit. Dhe thirrja ime, nda çdo kujt është të shikoni se ku ka ardhur sistemi, si ka kolapsuar sistemi për shkak të ligjeve të njanshme, e para, shikoni kush është përgjegjës për këtë, e dyta, shikoni se pse e kanë bërë, çfarë motivi kanë pasur, dhe mjafton të shikosh se ku është Sajmir Tahiri, se çfarë standardi ndjek Fatmir Xhafa për gjyqtarët, për policët dhe për veten e tij, etj. Etj. Dhe pastaj, pasi keni parë gjitha këto, dëgjoni propozimet që ne kemi si opozitë për të zgjidhur problemin e vërtet, jo për ta fashuar problemin. Se po fashuam problemin, hemorragjia do të vazhdojë dhe pacienti do të vdesë. Në qoftë se ka një shans të fundit për të shpëtuar reformën e drejtësisë, ky është të rikthehemi konsensusit 21-22 korrikut dhe të marrim masat për të dhënë fund palishmërisë në organin e prokurorisë, për të patur një gjykatë kushtetuese funksionale, për të dhënë fund palishmërisë në përzgjedhjen e KLG-së KLP-s, për të pasur një proces vetimi të pandikuar politikisht. Dhe natyrisht në funksion të kësaj, për zgjidhur dhe ngërçet e tjera edhe në lidhje me shkollën e magjistraturës. Por ama, një shkollë magjistrature që të gëzojë besimin e publikut. Jo një shkollë magjistrature që është kthyer në Fondacionin Qemal Stafa, fraksion 1. Shtruat zoti të rrodh këto deklarata tuaja sot në takim zoti Basha? Dhe çfarë përgjigje morët? Me zotin Rroth kam patur një shkëmbim jashtëzakonisht detajuar të pikpamjeve, jo vetëm për këtë, po për gjendjen e vendit të tërësi, dhe se si kjo rrezikon provimin e qershorit të vitit ardhshëm, sikundër i kam parashtruar gatishmërinë e opozitës për të ndërmarrë gjithçka që është në dorën e saj, që kjo mos ndodhë, por natyrisht, siç e tha edhe ai vetë, përgjegjësia është e gjitha palme. Ne e kemi marrë dhe të vazhdojmë të marrim përgjegjësinë tonë. Të marrësh përgjegjësinë nuk do të thotë mbytesh syt para të keqes. Ndërkohë që pala që është përgjegjëse për këtë gjendje, deri më tani fshihet pas gënjeshtrave, propagandës dhe intrigave politike, të cilat nuk do ta çojnë askund. Në raport me Partinë Demokratike, jam i bindur edhe me Lëvizjen Socialiste. Zoti Basha, lidhur me çështjen e shkollës magjistraturës, ju po kërkoni që të rikthehet nga e para ligji dhe çështja e zgjidhjes së shumicës me 3 të 5-tat apo vetëm që të hyjë në hullit e caktimit të magistratëve të rinj dhe zgjedhjes dhe emrimit të studentëve. Unë po kërkoj që të kemi një shkollë magjistrature që të ketë besimin e publikut, mos të jetë kapur politikisht, dhe të shërbejë misionit që ka për të trajnuar të rinj dhe të reja që do të bëjnë gjyqtarë dhe prokurorë me integritet, që do të shërbejnë ligjit dhe jo partive politike. Këtë po kërkoj. Se si do ta bëjmë? Natyrisht ka më shumë se një mënyrë për ta bërë këtë, por për këtë interes që shfaqni ju, do t'ju vënë dispozicion të gjithë ekipin e juristëve të Partisë Demokratike, që siç e dini, ka qenë, është dhe mbetet ekipi më i mirë i juristëve në Republikën e Shqipërisë. Ka një deklaratë e kryetarit të Komisionit Ligje Vulsi Manja se nuk pranon kushte
Partia Socialiste nga opozita, është një deklaratë para disa minutave dhe se shkolla e magistraturës nuk ka ndonjë nxitim të madh. Ulësiu është padyshim njeriu më i lumtur me këtë situatë. Ulësiu ja doli që Arta Markun ta bëj prokurore të përgjithshme. Kështu që nga Ulësiu nuk pres gjë tjetër veç se ngazllim për faktin që kush ka një problem me prokurorin shkon tek Ulësiu, ka Ulësiu. Por kjo përbën zero referencë për gjykimin dhe qëndrimin politik të Partisë Demokratike. Sosi Basha, në fjallën tuaj u theksuat edhe faktin që dy palët duhet të rikthehen te konsensusi i 22 korrikut të dy viteve më përpara. A mund të dim se çfarë instrumentash ka për të arritur deri aty, në mos jo përmes dialogut? Të jam fare i qartë. E para është vullneti politik. E dyta është besueshmëria e procesit. Domethënë, e para duhet që të dyja palët të duan të kthehen aty. E dëgjova çka thon Ulësiu. Nuk do Ulësiu, pse? Po është i kënaqur. Artën e ka bërë prokurore, përgjithshme. Ai tjetri ka çuar kunatin në shkollë magjistraturës. Këtë tjetrin e mori e bëri prokurore të krimeve të rënda që të mbyll jo vetëm dosjen e Agronit apo të Geronit, por edhe të Vangjushit, edhe të Damianit etj etj. Këta nuk kanë asnjë motiv të kthehen te reforma ndërcik. Këta do bëjnë gjithçka për ta mbrojtur të status quo. Sa kohë që vullneti i palës tjetër, se pa diskutim ekziston një palë tjetër, ekzistojnë socialistët shqiptar. Po sa kohë që vullneti tyre politik mbahet peng nga njerëz që duan të mbrojnë aferat e tyre korruptive dhe lidhjet e tyre me krimin, nuk ka për të pasur vullnet politik. E ku nuk ka vullnet politik, pastaj është e kocën. Ai nuk është dialog, kur ulesh diku pa vullnet politik, ajo është shfaqje. Që të bëni fotografi ju, na filmoni, bëni një javë lajme, pa jo shfaqje. Pra e para që duhet është vullnet politik. Ai thotë nuk ka vullnet politik. Sapo na e citoi Merita, nuk ka vullnet politik. E dyta, pas shpresë vullnetit politik, është rrethanat e besimit. Vrasësit e konsensusit 22 korrikut nuk mund të jenë të besueshëm në një proces angazhimi. Sepse ai që e ka vrarë një herë kushtetutën dhe konsensusin 22 korrikut, çfarë garancie do të marrim ne që nuk do ta vrasë për herë dytë? Pra këto janë hapat politike përmes të cilave duhet të kalojë procesi në mënyrë që të shpëtojmë reformën e drejtësisë. Por e para mbetet vullneti politik. Jam i qartë, besoj. Zoti Basha, a mund të kthehet? Pra, dialog pa vullnet politik, pa shprehje vullneti politik nuk mund të ketë. Pa thënë që këto janë, me të vërtetë këto janë problemet. Këto janë problemet. Kur ti thua nuk janë këto problemet, s'kemi probleme, jemi në rregull, problemi është opozita. Kuptohet qartë që ti nuk ke asnjë vullnet politik. Dhe këtu ftesa për dialog është sa për të larë gojën. Më e qartë tani? Atë nuk mund ta them, unë jam këtu për të parashikuar çfarë do të ndodhë. Unë jam këtu për t'ju thënë se cilat janë qëndrimet tona. Zoti Basha, mund të kthehet PD te konsensusi i 22 korrikut me Edi Ramën kryeministër? Besoj që përgjigjen e morët. Personat përgjegjës për shkatrimin e konsensusit dhe për dhunimin e kushtetutës duhet të mbajnë përgjegjësi. Duhet të mbajnë përgjegjësi. Sa i përket reformës në drejtësi, ata nuk kanë zero besueshmëri për të qenë pjesë e një procesi të rikthimit të besimit. Por çështja siç u thash është më e thellë se kaq, sepse për te reformës në drejtësi, në raport me atë që u thash, është problemi kryesor i vendit, qeveria e lidhur me krimin, drejtësia e kapur nga qeveria dhe ekonomia në kolaps, hapi i parë duhet të jetë prerja e lidhjeve të qeverisë me krimin. Dhe këtu padyshim është e papranueshme të vazhdojmë të kemi një kryeministër dhe një ministër të brendshëm të lidhur me krimin. Zoti Basha, majoranca për sa i përket procesit të vetëlindjes e zilson si arritje largimin e prokurorëve dhe të gjyqtarëve, ndërsa akuzon opozitën për zvarritje të procesit. Çfarë mund të thoni për këtë? Si e zvarrisin procesin? Procesin e vetëlindjes. Po si ne s'kemi asgjë në dorë për të zvarrit procesin? E akuzon majoranca. Po ju e dini që ne s'kemi gjë për të apo jo? Atëherë, nëse ne nuk kemi gjë për të zvarrit procesin e vetëlindjes dhe ata na akuzojnë që ne zvarrisim, besoj konkluzioni është i qartë që ata gënjejnë. Cili është mendimi juaj për procesin e vetëlindjes? Mendimi im për procesin e vetëlindjes është 1. Procesi po ecën ngadalë. Kjo sepse majoranca reduktoi me 40% buxhetin dhe personelin e kërkuar. E mbani mend? Komisionet e vetëlindjes kërkuan buxhet dhe personel për të bërë procesin e vetëlindjes. Ne e mbështetëm kërkesën e tyre
këta i prejnë fondet, Arben Ameta që merë 5 milion euro, i qonë me një dorë në firë të kinceneratori ti dhe i Klodit, pa filluar puna koma, nuk gjende do të lekë për t'ju dhënë këtyre që do bënim vetingu. Pra, procesi është sabotuar në nisje nga mazhoranca. Ata, që ishin garant që kjo nuk do të ndodhte, që pëngojën, bëllën sytë, bëllën veshët. As nuk e panë, as nuk e në dëgjuan, as nuk thanë asgjë për të. Së dyti, procesi vetingut është kritikuar qartë nga ONM-ja për rastet veçanta. Kritikat e ONM-s nuk janë marrë parasysh. Së treti, procesi vetingut po rezulton në standardet dy fishta. Për të njëjtën shkelje, një prokuror dhe gjyqtar largohet, një tjetër mbahet në detyrë. Dhe së katërti, këto janë prova që tregojnë se mazhoranca e ka kapur plotësisht procesin e vetingut. Prandaj është e rëndësishme që të sigurojmë, kjo është një nga çështjet që unë parashtrova për zgjidhje, të sigurojmë një ecuri normale, kushtetuese dhe ligjore të procesit vetingut, pas standardit dy fishta, ku kushdo që shkeligjin të largohet, jo të qatë largohen e qatë mbahen. Së të përshat e një pyetje të fundit pak të nga na ime, a do ishit i gatshëm të uleshit me Zotit Rama për magistratët në kuadrat e të një degrade që ka bërë Zotit Rama për sa i përket një pakete propozimesh që do të bëhet për opozitën në emër të integrimit? Faleminderit. Unë nuk kam dëgjuar asnjë propozim as nga Rama, as nga ndonjë kusht tjetër. Sot unë kam paraqitur qëndrimet tona sa i përket kolapsit të reformës në drejtësi. Dhe zgjidhja e këtij kolapsi kërkon vullnet politik dhe besueshmëri. Deri tani, që 5 muaj më përpara, siç raportoi Merita e Top Channel, Ulsi Maja thotë nuk kemi vullnet politik, natyrisht as Ulsi, as Rama, as Gjafa këndvështrimin tonë nuk kanë besueshmëri. Paketa e propozimeve nga ana e Zotit Rama do të ishte për çështje që janë më për te magjistratëve, ta saktësuar. Kush ju tha? Zoti Rama kur ka qenë Zoti Han Tiranë. Do vini së shpejti me një paketë propozimesh që mund të përfshijë dhe është nis, po nuk ka ardhur akoma. Okay. Ky është qendrimi ynë, nuk merrem me çështjet e interesave politike të Tiranës, sepse janë këto interesa politike që janë mbi vendos interesave të qytetarëve na kanë sjell në këtë pikë ku jemi.